Dashë zhuzku jo si një toj në zhu. Prej me të zhu ho hutit e prej shtit pa ha hoftit si është ishu hupdu si ha ha va ha ha ta ha ha hori. Përshëndetje të dashurit të leshikuesë, mirë se erdhët në mozaikë folklorikë. Sot do të flasim për martesën. Dhe ku e gjej martesën më të bukur, më të dashur, më të thellë, sigurisht në devollë. Po, të është gjithë në devollë, gjithë. Po, atje janë. Atje janë. Po, ne mirë se martuna, po ne ka veriu bajme në dashdore. O, avashti. Po, të. Po, pse ne veç bajmo? Po juve ju majnë për dashdore. A të shi. Po orë të shësh. Tani, tani, të lutem shumë, si nuk u martohë këti. Avash, po nusja të mbanafere, të lane, të pastrone, nusja shë shdo gjeore, shdo më shumë nga nusja tia. Po shë ato si të abo dashdore, as të abo nusja ortojtoj, orë të shësh. A zhjove, orë të. Por i më të gjohë mua. Po shtu sa në i shoku jem, orë të. Qarë tha, ha? Para 10 vjesh, kur u martu, tha, uf, sot më i rekom nusën, tha, vje me ahur, tha, vje me ahur, orë të shësh, tha. Je me hurë dhe u shemaj në fërë, hejnë! E shumë mirë, aqë shumë me donë të sa i vinte të hante. Po shë a thotë sotë si? Qarë thotë sotë? Ta kisha hurë para 10 vjeqë kisha pështu. Dakorto, po të lutem shumë mos na i banalizo martesa se ne kemi gjitha ato tradita profesionale. Ju vjuka! Po ore! Po shë tradita këti? Ja për shembull, kur martohet të qifti edhe vi në krushti që të marri nusen, ule në divan edhe neve i qepim. I shepni? Po! Pa për shkepa i shkepni? Po si ore, sa kalojnë aqë 5 minuta sa për shaka? Po, Jo, ju s'kini zhjobre. Se ju vekini, jë? Por u martu njoni më katu në temë që atje, kena pas trek zimet në dhoja. Po, cili që pari? Shish kur filloj dasma, fejdova të ushtaj mbush, bo. Për shefit. Që sa filloj dasma edhe diri sa u fut nusja dhe dhëndri në dhomë shtive në ajero? Jo, kur u fut nusja me dhëndri më dhomë, me thëndrin që të ushtaj u vetëm dhëndri. Aha, e kuptu. Kur se gzimi dytë maj maldhishtë, ortoj shush, kur u mil dasma pa kërcajt grushti. Po? Kur se gzimi tretë mo, kur du nusja vale. E, qka për gzim? O, sa gzimi maldhishtë, ortoj shush, se ishte nusja, ma shëlloj ishte nusja. Po, ma qviko me konkretisht. Jo, përshim, je nusja, toj, ortoj shush. Uno? O, bënu nusja. Kërcej unë? Po, kërcej ti, del vale. Po, he. Ta pështje gëna. Po. E kush kërce haplonin? Profesor! E kush kërce haplonin? Profesor! Ure profesor! Por të shoj... Ure qërë po bëngë shtu, ja? Të respektu dërshmen! Të i hollë dhe... Por e profesor! Por e jo të si se nuk jam nusja unë! Marim një shëmbullë më konkretishtë. Shto? Ja për shëmbullë, do martohi që ti, ja? Mu martu ua? Po! Me shobre, mu martu me nuse pri jugu, ta? Po që si të duke nuk është e jugut jo, po në ve kemi vajzat të mira, bre. Nuk e du. Ore, ne i kemi të bukura. Po nuk e du. I kemi një koqire. E du. Pa bra, do martoj që ti, do vej që të marri që nusen, dhe njëzit e nusen do të këndoj në ty, ja. Nusja jonë si fluskë kësa puni, dhe ndëri surat majmuni. A u ma muda? Po. U një vras, bre. Po jore se shaka. A shaka, ne u me shako këm të i thonë, ortej. Po. Ma jep nusen mos e zjatë, si a majmun po jep zatë. O, profesor! Ore, profesor! Profesor! Profesor, të lutem shumë se jemi në mësime! Shto, bre! Kalojme tek shumë si dhe njësi për martesën. Po, sa shefi kom, shto! Do të kalojme një apë për para martesës. Po! Një grua e ndarje, ca? Kolovare! Ore, profesor! Po, kur dahet, qërë ka ka prapa? Ore, një grua e ndarje, ca gratë ndara! Po, bre! Dijok të tjetërën të shi. Kalojme prap të martesa. Një! Dijohet me vëmën, një? Je gati? Po! Ashtu, një krevatë për qiftinë, tha? Shok të dhëndrit posh krevati. Qarë të mojë? Pa i ka të bodhurat krevati. Aha, se me të nëmbe. Lëri fare, do kalemi të fjalia? Me anët të fjalisë, do të kuptojme qështë të mbi emri. Atere, dijohet fjalinë. O, shto? Arta... U martua me artanine? A u martua arta me artanin? Po! E mori për nuse? Po! A po dolli? Po të gjobre fjalinë se me qëmëndi! Arta u martua me artanin dhe i gjithë fshati tha se ishte bukurë. Qfarë tha fshati për artinë? Shja kurva fshatit! Ore, profesor! O, të shështë!
Çfarë tha fshati për artini, tha se ishte e bukur, e bukur mbi emri. A shloh dhe shorte? Jo, jo, nuk shloh. Folklorin. E jugut, shto. Poezia e folklorit e devollit e për martesat, me stoman e capu për uje, e në gjeç beçar në udhe, të puthesh buzë më buzë. Ape në nederine, se të sola ujitë, me mjaltë e me qumështë. Ortojtoj, ortoj, shosh, ashtu ardhodre, ashtu ardhë katari shufshit. Shikeni shtu, kështu kejna vetë, no? Qarë? Hëmë, shka kejna, no? E, qarë? Shashje, shtu të folklor? Dveriut, po. O, ta djojme? Shashje, posht një rase e zhanë, po da vajt një zoj e ranë. Hajde zogi bosotot se të pret dhodrin kurt, me fishek e me barut. Me fishek, fishek të tove, me barut, barut gjakove, e me pushk, pushk di brone. Po mirë, edhe nusini do të prisni me pushk, he? Ta shëzhus, më shikët rast, pushka është simbolike, he? Ure, profesor, të dashur të lisi ku e s'ky ishte mozaik folklorik natë në mirë. Fërdej, shipe, po, he?